erdhëm të mas thira do me thonë është top 3 që e më romë. Pja fillojnë... Top 3 që? Oh, e që ta vesh kam me shalë dhe peshke në dika. Pja fillojnë pi kronit me flu. Se që rapën të e ma petë e duroj. Unë ishtë të shkove zila. Ka, shumë ka, ka. Hajde. Po, avu me këshirë. Zil. Hajde që tërë, a petë anë në dja. Hajde. Shumë nga bo goja e. Një, dë, tre. Tre. Nuhate, haje, o veç që ta s'dashta, veç që ta s'dashta, shqip të shqip. Unë e vesh për nuhate, shqipe. A dhe. Shqip në shqipe. Unë e kom me nuhate, me thonë garante era, era shaumi, je. Pa pa, i më konë që i lanë si bin. Shqip. Gërdi për me galla eri, era krye njerit, ja dishka se dishka pas një... Sën kam krej, a kjetër sa sën kam krej me ta. Hajde, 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 dështë tash e ki. Ti e kalze edhe njerë. Ej, për qysh, qysh, qysh e ha njeri këta? Tekimet, tekimet anash. A ta ti pi? Jo, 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 jo. Tekimet anash vishë mund është mi kapën të dhe mi qapit. Hajde, kur ti është i gati. Hajde që të posh, hajde që të posh. Hajde. Jo, dush mi kap do. A ko ku dhe një matë keq. Kor njës o s'na po. Hajde. Ej, qo në gjyre pas kam po s'lukbe.